Qeveria turke vijon të tronditet nga konfliktet e vazhdueshme në rastet e korrupsionit. Këtë herë janë publikuar regjistrime telefonike me kryeministin turk Recep Tayyip Erdogan dhe djalit e tij Bilal, ku kryeministri kërkon të birit fshehjen e miliona eurove që ndodheshin në shtëpi. Në materialin e regjistruar dëgjohet një zë që tregon mënyrën se si mund të redukteshin fondet, duke i shpërndarë ato tek disa biznesmen. Zëri tjetër më pas thotë se 30 milionë euro duhet të sistemohen. Ky kërkim drejtë sipërdorës më joksa. Sipërdorës që ne vëzhgim fshehje. Pas publikimit të materialit, opozita ka kërkuar më njëherë dorëheqjen e kryeministit turk Recep Tayyip Erdogan, ndërkohë që ka reaguar dhe kryeministri, i cili hodhi poshtë akuzat duke i cilësuar si komplot kundër tij. Erdogan e cilësoi si një sulm të pabesë publikimin e regjistrimeve telefonike. Biseda telefonike, e cila nuk mund të verifikohet në mënyrë të pavarur, është regjistruar në muajin dhjetor, kur disa lehtë të kryeministit u burgosën pas hetimit për korrupsion. Premisi të dhjetorit, qeveria e Erdoganit është në presion për shkak të akuzave për përfshirje në korrupsion. Disa djemë të ministrave të mëhershëm të kabinetit të tij janë në arrest për hetime. Erdogani quajti akuzat si shpifje të klerikut islamik Fethullah Gülen. Ai akuzoi Gülen se po përpiqet të rrëzojë qeverinë e tij në Ankara.